Prej dy ditësh kanë nisur ekzaminimet me teste shpejta për COVID edhe në Shkodër. Shefja e shërbimit epidemiologjik në Shkodër Dorata Hysa tregon si po zhvillohet ky proces. Prej dy ditësh kemi fillu ekzaminimet me teste të shpejta pas trajnimit që ne kemi bërë si staf në Tiranë. Me të mëritur teste të shpejta, ne filluam proceduren me të gjitha rastet të cilat na u referuan kryesisht nga mjeku i familjes, nga spitali rajonal dhe të gjithë të tjere që paraqiten pranë shërbimit të epidemiologjisë. Ka fillu stafi epidemiologjisë për aplikimin e tyre, ndërkohë kemi filluar edhe trajnimin e pjesëshëm të pjesës të stafit të qendrave shëndetësore dhe popunohet me qëllim që të bëhet një organizim shumë i mirë sa i përket marrjes së këtyre mostrave, pasi ka një teknik në marrjen e tamponit, pavarësisht se testi është pothuajse i thjeshtë, dhe do të procedojmë nga dita në ditë, do të fillojmë trajnimin e pothuajse gjithë pjesës tjetër të qendrave shëndetësore. Si pasaj, qytetari e merë përgjigjen brenda 15 minutash, ndërko të regon a ka kapacitetet e mjeftueshme të këtyre testeve. Qytetari e merë përgjigjen brenda 15 minutave dhe ka një interes të papam. Testi shpejt bëhet, aplikohet në 5 ditët e para të simptomave. Kur ka kalu 5 ditë që pacienti paraqet simptoma, do të bëhet me testin tjetër që është PCR. Kemi një numër të konsiderueshëm, absolutisht kemi marrë një numër të konsiderueshëm, vetëm dje kam kryer 70 teste. Të shpejta, duke llogaritur edhe testet e tjera me PCR, të cilët ishin mbi 20. Pra, një numër goxha i madh. Hysa komentoi dalin nga karantinat e personave të prekur nga COVID-19. Besoj se duhet rritur vigjilenca sa i përket të gjithë institucioneve të tjera, të cilët janë përgjegjëse për izolimin dhe karantinimin. Sigurisht që ne komunikojmë dhe kemi një bashkëpunim ndër institucional absolutisht shumë të mirë për të tilla raste. Tekun ka pasur raste denoncimi, të cilat unë i kam referuar te instituti, te inspektoriati i shëndetësisë në rrethin e Shkodrës. Testimet e shpejta kanë nisur fillimisht në shërbimin epidemiologjisë dhe më pas do vijohet në qendrën shëndetësore.